Një vepër me shumë vlerë për krye arbërorin ton Gjergj Kastriotin. Për krye zotin ton arbëror, shkuar pothuajse në të gjithë gjuhët e botës, Gjergj Kastrioti në shumë vepra jo vetëm që është ngritur si në diell i vlerësuar me epitetet më të larta që janë dhënë njeriu në histori, po ai është marrë dhe si shembull për nga morale dhe virtytet e tjere që kishë mishëruar në vetën e ti si njëri si udheqës, si patriot, si mbret dhe komandant apo generali pamposhtur. Kështu është dhe kjo vepër e shkuar nga konti portugez Luis de Menendez me titull Shembull i virtyteve morale në jetën e Gjergj Kastriotit quajtur Skënderbe, botuar në Lisbonë në vitin 1688. Një vepër që po përkthehet sot në gjuhën shqive do të ishte një punë e mbardhë me vlerë, madje edhe po tributohet në gjuhën që është shkruar do të ishte më mirë sepse do të shërbente pozitës së kombit ton, respektivisht si Kosovës dhe Shqipërisë, dhe raporteve mes shteteve tona dhe shtetit portugez, duke forcuar misin dhe njohen më shumë në përmjet figurës evropiane universale, si kurse është dhe kryezoti dhe mbreti ynë, Gjergj Kastrioti.